Prokuroria Elbasanit ka lëshuar urdhër ndalimi për 40 vjeçarin Durim Koçi, i cili dunoi rojen në shkollës Qamil Guranjaku. Ai do të gjykohet për veprën penale, goditje për shkak të detyrës, dhunë e cila ndodhi në oborin e shkollës në pranitë të nxënësve. Akti i rënd shqetësoi komunitetin e prindërve, të cilët më herët kërkuan marrjen e masave për situata të tilla, duke vendosur oficer sigurie në shkolla. Ngjarja është shumë e rëndë, pasi aty ka pasur prezente edhe fëmijë, të cilët kanë parë aktet e dhunës që kanë ndodhur. Dhe është e papranueshme që në shkollë të kemi situata të tilla. Duhet ketë garanci për sigurinë shkolla në përditshmëri. Dhe jo të kufizohemi, të mblidhemi me media dhe të flasim këtu për çështje, për gjëra që tashmë kanë ndodhur dhe dëmi është bërë. Do duhet parandaluar këtë dëm. Patjetër që kjo është shumë alarmante, domethënë pritet minimalisht që prindrit paktën mos jenë ato nxitës dhunës fëmijëve. Minimalisht, neve tash e dimë që jetojmë në shoqëri dhunshme në shumë dimensione. Po të paktën prindrit në fëmijët edhe në përshkolla, minimalisht ato do të jenë shembulli kryesor. Ne jemi të gjithë prindit e ndinjuar, duhet marrë masa sa më shpejt, drejtësia duhet të veprojë absolutisht. 70 vjeçari roje në shkollën Qamil Guranjaku në Elbasan u godit pasi nuk lejoi një prind të hynte në ambientet e shkollës gjatë orarit të mësimit.